Në puntatën e djeshme të përputhën praj është diskutuar debati ashpër mes Mikeles dhe Jurgenit. Mes tyre pati edhe ofendime shumë të rënda kur Jurgeni i tha Mikeles: "Ti je nga ato femra që shet vetën për 5000 lekë." Ndërsa Jurgeni u përpoqë justifikonte se fjaljeti është marrë në konotacion të gabuar, duke qenë se djemt e vajza dalin jashtë programit, e kam thënë shitësh për 5000 lek se bëhet pjesë e grupeve. I kërkoj ndjes familjes e Mikeles. Ndërsa pas janë qetësuar gjakrat, Mikela ka reaguar jashtë përputhën: "Do t'ju falenderoj shumë për suportin, por gjithashtu edhe për komentet negative. Fakti që kam kërkuar falje, do të thotë që e kam kuptuar gabimin dhe nuk përdor justifikimet e palogjikshme apo të transformoj situatat dhe fjalët. I respektoj mendimet tuaja dhe njëherë ju falenderoj të gjithëve për të gjitha fjalët, videot dhe editimet. Ndjes që nuk mund t'i postoj të gjitha, ju dua shumë," shkroi Mikela.